këngëtari Bardhi Idrizi dhe partnerja e tij Sara Gjordeni së shpejti do të bëhen prindër për herë të parë. Së fundmi ai ka bërë një dedikim të ëmbël foshnjës së tij përmes një postimi në Insta Story. Artisti ka treguar se po pret me padurim që të shikojë sytë e fëmijës së tij, i e cila do ta bëj baba për herë të parë. S'po më pritet me ti pas sytë, ka shkruar Bardhi krahas fotos së një palë këpucëve të bardha për fëmijë.